Katër firma ndërtimin e rrugën Shkodrëve Lipoj, ditën e diel as njëra në punë. Të gjitha pushim, si kur kemi të bëjmë me një objekt që nuk prish as një punë sa do vonë që të përfundoj. Në fakt është e kundërta, nisur nga rëndësia që ka kjo rrugë për sezonin veror turistik në plazhin e Velipojës, ku mesatarisht pushojnë deri në 100.000 vetë në ditë. Përfundimi i saj një orë më parë është mjaft me interes. Dyndja drejt Velipojës e kërkon që punimet për ndërtimin e rrugës të vazhdojnë edhe natën, e jo më të mos punohet as ditën e diel. Nuk është koha për pushim në këtë objekt, edhe për faktin se për një muaj nuk u punua për shkak të përmbytjeve. Ndaj, edhe kjo kohë e humbur pret të kompensohet duke punuar me orë të zgjatura si dhe të dielave. Kjo me qëllim që sa të jetë mundur të avancojnë punimet dhe të udhëtohet edhe më me lehtësi drejt Velipojës dhe anës Sjelltas. Pasi për të përfunduar në fund të muajit maj, siç pati deklaruar kryeministri Edi Rama, është e pamundur. Volumi i punimeve që mbetet të kryet nga harku i Bërdicës dhe deri tek kthesa e Dajçit, gjysma e rrugës Shkodër-Velipoj, është i konsiderueshëm. Ndaj, nuk ka gjasa që mund të bëhet gati për t'u asfaltuar për një muaj që ka mbetur, por kjo nuk do të thotë që të mos bëhet maksimumi mundshëm në organizimin e punës, që së paku segmenti ka nga kthesa e Dajçit deri në Trush, të përfundojë se asfaltuari deri në Qeshor. Po vazhdua me ritmet e derisotme edhe me pushimin e të dielave, atëherë mbetet që të përfundojë në dimër.